Jetojmë në një kohë shumë të shpejtë dhe dinamike, por kemi harruar gjën më të shtrenjtë për njeriu. Ajo është shëndetyri. Në fillim të pandemisë, të gjithë pritnim ditën se kur do të paraqitet vaksina. Ja, sot vaksina është para nesh. Unë u vaksinova, vaksinohu edhe ti. Është e sigurt dhe e mirë.